Nga alergjitë e stinës, specifikisht edhe alergjitë vjetore, kapin në radhë të parë aparatin e frymës, duke filluar që nga hunda, pa mukozat e rrugëve të frymarrjes apo respiratore. Dhe simptomat janë pothuajse të ngjashme me një të ftohur, me një viroz, me një grip të lehtë, jo grip i vërtet, por një grip të lehtë. Fillojnë me bllokim hundësh, me kullim të hundëve, me të shtitura dhe me koll. Këto janë simptomat përbashkëta si për alergjitë dhe për infeksionet virale, pra që ne mund të kalojmë her pas here gjatë vitit, disa herë në vit. Janë shumë të dallueshme, edhe njerëzit duhet të dallohen vetë, personat që i kanë, po sidomos edhe personeli mjekësor. Së pari, pika e parë është pasi nuk shoqërohen me temperaturë. Në pjesën më të madhe të rasteve, gjithë këto simptoma, pra thjesht bllokim hundësh, mund të kemi edhe për një ftohje edhe për një alergji, por nuk do kemi temperaturë. Qoftë edhe 37.5, 38, nuk do kemi asnjëherë temperaturë, mund të kemi një temperaturë shumë të lehtë si pasojë intensitetit të shqetësimeve dhe simptomave, por nuk do kemi temperaturë. Nuk do kemi zgjatje më shumë se një javë apo 10 ditë. Pra, të kemi parasysh që një problem alergji, një problem i ftohure në hund apo viral, do zgjasi 5 ditë, 7 ditë deri në 10 ditë dhe 2 javë nëse komplikohet. Po asnjëherë më shumë se 2 javë. Alergjia gjithmonë shkon më shumë se 2 javë.